Kalojnë tani në Shqipëri, banorët e Himarës thonë se ky sezon turistik do të jetë më i mirë se vitet e shkuara për qytetin e tyre bregdetar. Ky optimizëm sipas banorëve vjen jo vetëm prej përmirësimit të rrugës që lidh Himarën me Vlorën dhe Sarandën, por edhe prej shërbimeve më të mira në qytet. Banorët gjithashtu shprehin pikpamje të ndryshme për dënimin e kryetarit të bashkisë së Himarës, Vasil Bollano, nga gjykata e Vlorës për heqjen e tabelave në gjuhën shqipe në segmentin e rrugës kombëtare. Korrespondenti Raymond Kola sjell hollësi. Në Himar banorët po përgatiten për sezonin turistik, ndërsa qyteza e vogël bregdetare pas shumë vitesh po nis të transformohet në infrastrukturën e brendshme. Punimet kanë përfshirë rrugët hyrëse në qytet, ndërsa dhe furnizimi me ujë dhe me energji elektrike pritet të jetë pa probleme për sezonin veror. Dimitër Goro, banori i Marrës, thotë se është optimist për sezonin turistik të këtij viti. Sezonin turistik e shikoj me optimizëm. Si vjet do kemi turizëm më mirë, sepse po rregullohen dhe rrugët, që është gjëja kryesore. Uji dhe drita janë në rregullim sipër, kështu që do të kemi patjetër turizëm të mirë. Edhe Niko Rondo thotë se këtë vit pritet të kthehen më shumë emigrant nga Greqia për sezonin veror. Ai thotë se zgjedhjet në fund qershorit janë një rast i mirë që emigrantët të kthehen edhe për pushime edhe për të votuar. Dhe që bëjnë grup të mira këtë, bravo, kanë bërë shumë të mirë. Ndërsa Kleanthi Andruzo thotë se nuk pret në një zhvillim të bujshëm në sezonin turistik në Himar, pasi si pas të gjërat që po ndryshojnë janë në rrugë dhe sipër dhe nuk janë konsoliduar për një turizëm të suksesshëm dhe me shërbime cilësore. Do të duhet kohë për këtë, thotë ai. Ajo që vlerësohet nga të gjithë banorët në Himar është optimizmi këtij viti për përmirësimin e segmentit rrugor që lidh Himarën me Vlorën dhe Himarën me Sarandën. Segmenti rrugor që lidh Himarën me Vlorën është drejt përfundimit. Vetëm këtu në afërsi të Vunojit po kryen punime ende nga firmat ndërtuese. Banorët shpresojnë që punimet të përfundojnë përpara sezonit turistik. Ndërkohë së fundi në Himar janë rikthyer diskutimet pas dënimit nga gjykata e faktit në Vlorë të kryetarit të bashkisë së Himarës, Vasil Bollano. Ai u dënua me 6 muaj burg dhe moslejim për ushtrimin e funksioneve publike për 3 vjet. Dënimi nga shkalla e parë e gjyqësorit për zotin Bollano, që drejton edhe organizatën e pakicës greke Omonia, erdhi pasi ai u gjet fajtor për dëmin që kishte shkaktuar në heqjen e disa tabelave të sinjalistikës turistike në rrugën kombëtare. Mbrojtja e zotit Bollano ka pohuar se veprimet e tij ishin bazuar në ligjin për qeverisjen vendore. Një banor i Himarës, Pandeli Gjoleka, thot se shpesh në Himarë shfaqen tensione që janë sipas tij me turinat të së kaluarës, por që ndikojnë në marrëdhëniet mes banorëve. Nuk janë tensione reale, janë tensione politike. Është opinioni, nuk mund të iki për njerës. Janë gjërat vjetra më tonë, është një mbeturin që nuk i këtë kolaj. A i thot se bashkia ka bërë pun të mira në qytet. Përmërësimet janë në qëndër, në kanalizime njërën tjetën këto. Ndërsa Niko Rondo thot se nuk i intereson fare politika. Unë shikoj këtu dashi nuk merrem me ato ashtu. Kleanthi Andruzo, një banor tjetër, thot se beson se vendimi gjyqësor është një gjë artificiale e cili sipas tij nuk do të finalizohet në shkallë të tjera të gjyqësorit. Për të shkuar vlerat janë favor të jashtë. Ta ishte ka bërë gjithë mirë për i marrë. Kështë janë si të që heredit të delë të të bështjetë. Më të bërdëmi ka sërë zësat në. Në Himar të gjithë banorët janë të preokupuar për mbyllin e punve për sezonin turistik, ndërsa interesimi tyre pritet të përzijet edhe me atmosferën politike të zgjedhjeve të pritshme të qershorit. Për Zërin e Amerikës nga Himara, Raymond Kola.